Banka Anglis ka rritur normat e interesit me një qerek pik përqindje në 4.25% në përgjigjit e inflacionit më të lartë nga sa prite në mbretërinë bashkuar dhe shenjave se ekonomia po esën më mirë se gjduaj. Në dy javë shqetësimi të shtuar në tregjet financiare globale, Komiteti i Politikës Monetare të Bankës votoi me një shumicë prej 7 me 2 për të rritur normën bazë për të 11-ën herë radhazi. Vendimi vjen pas një kërcënimi të papritur në normën vjetore të inflacionit në Mbretërinë e Bashkuar në shkurt në 10.4% nga 10.1% në janar, e nxitur nga përshpejtimi i çmimeve të ushqimeve me ritmin më të shpejt në 45 vite. Banka tha gjithashtu se perspektiva për ekonominë është pak e përmirësuar dhe nuk po parashikon më një recesion teknik ku ekonomia tkurret për 2-3 milionë radhazi Bankat qendrore në të dy anët të Atlantikut kanë vjuar me rritjen e normave, pavarësisht frikës për kolapsin e Silicon Valley Bank dhe ndërmjetësimit të qeverisë zvicerane për shpëtimin e Credit Suisse nga uadhënësi i saj rival UBS. Rezerva Federale e Shteteve të Bashkuara të Amerikës rriti normën e saj bazë të interesit të mërkurën me 1.5 pikë përqindje në një interval prej 4.75 deri në 5%. Komiteti i Politikës Monetare tha rritja në ekonominë britanike po mbahej më mirë se pritej, pasi paneli prej 9 anëtarësh për përcaktim respektimin e normës, i qaj kostat në nivelin më të larë që nga viti 2008. Me komiteti sinjalizoi se inflacioni prit e ende të bjerë gjatë muajve të arshëm në linjë me të shmimet globalet e energjis. Në një sinjar për planet e ti të arshme, komiteti thase nëse do të kishte provat të presioneve më të vazhdueshme, atëherë do të kërkoj shtërëngimi më të ishëm në politikën monetare.